lartë, në 13 vitet e fundit, kanë votuar gjerë tani, gjerë në ora 12 e gjysmë, rreth 20% e qytetarëve shqiptarë. Në krye të votimit qëndron kryeqyteti, Shkodra, Durrësi, Vlora, pra Kuksi, Peshkopia, ka një pjesëmarrje të admirueshme, nuk mund të mos shprehja mirënjohjen dhe falënderimin ndaj qytetarëve shqiptarë për këtë pjesëmarrje dhe ftesën time më të sinqert të votojnë të gjithë, të votojnë sepse duke vendosur besimin e tyre në këtë proces, ata firmosin projektin më të mirë që dëshirojnë për 4 vitet që vijnë. Zoti Berisha, një gjë është pjesëmarrja, një gjë është ecuria e procesit zgjedhor. Deri tani si e vlerësoni ecurinë e këtij procesi? Ora është 13, ndërkohë që janë raportuar nga disa qarqe të Shqipërisë incidente. Unë mendoj se në tërësi ky është një proces me zhvillim normal. Fjalën mbi karakterin e tyre do ta kenë 500 vëzhguesit, të cilët janë këtu, shumica në kuadrin e Odirit, por edhe në kuadrin e Asamblesë Parlamentare të OSBE-s, Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, Asamblesë Parlamentare të NATO-s, të cilët do japin në raportin e tyre vlerësimin. U takon zgjedhjet, janë gjithë një problem kombëtar dhe ndërkombëtar, u takon atyre të bëjnë vlerësimin. Zoti Berisha, kur duhen dhe 6 orë nga mbyllja e procesit, a jeni sigur se deri tani këto zgjedhje janë të lira dhe të ndershme? U përket vëzhguesve të bëjnë vlerësimin për karakterin e tyre të lirë dhe të ndershëm. Ajo çka unë konstatoj, ka një pjesëmarrje të admirueshme, pra ka një entuziazëm elektoral në shoqërinë shqiptare, sikundër në tërësi po votohet kudo brenda rregullave, mendoj unë. Zoti Berisha, duke mos e uruar këtë që do them tani, nëse zgjedhjet aktuale që po zhvillohen do të cilësojnë një shans i humbur, cila do të jetë përgjegjësia e qeverisë tuaj? Qeveria po bën çdo gjë dhe ka bërë çdo gjë që këto zgjedhje të jenë brenda standardeve. Dhe ti je i sigurt se çfarë tjetër në dorë të qeverisë do të jetë strikt brenda standardeve. Megjithatë, zoti Berisha, duke se ka një mungesë të theksuar besimi edhe në këto zgjedhje nga opozita, e cila është detyruar të përdor ato që quhen silulasa me mikrokamera apo model të tjerë që shkaktojnë. Kur thosha unë që ai fuste çimkat shokëve vet në çantat e voleybollit, jo, ju thoni, po inventoj, po shpikti. Po si që do të nga çimat, vetëm kësa herë dëgjoni çka ndodh. Kësa herë u ka dhënë silulasa pa bateri. S'ka regjistruar dot asgjë. Dhe i garantoj shqiptarës se asë një vot nuk është regjistruar për i tyre, sepse kishte blesh në lapsa, po baterit jo. Kjo po faktohet. Për dhe e tha policia që nuk regjistruar një gjë ato. Ato ishin pa baterit. Ishin kalt. Tani unë po them këte jam. Unë po them që aju këthyre të zanat i vjetër, por i dha pa bateri ato dhe s'kanë funksionuar. S'kanë funksionuar fare. S'kanë funksionuar fare.